Autoriteti Kombëtar i Ushqimit Shkodër ka ushtruar kontrolle edhe në institucionet shkollore, kryesisht në ato institucione që ofrojnë ushqim. Drejtoria Hasie Sadria thotë se nuk ka pasur shkelje. Ka patur kontrolle në Qerdhë dhe në Kopshtë në Bashkinë Shkodrës, të cilat kategorizohen si subjekte me risk nga ana e autoritetit kombëtar të ushqime, kryesisht në ato institucione shkollore ose grupet veçanta të popullatës, siç i quajmë ne në kategorizimin e këtyre, kryesisht tek ato të cilët ofrojnë ushqim që kanë dreka, që kanë kuzhina ose edhe magazina. Në përgjithësi, ka një angazhim total nga këto institucione për përmbushjen e standardeve të sigurisë ushqimore dhe masave ndaj COVID-19. Nuk janë konstatuar shkelje, që përbën kundërvajtje administrative. Sadria flet edhe për problemin e tregjeve, ku thekson se përgjegjës për standardet është pushteti lokal. Problemi i tregjeve në Bashkinë e Shkodrës duhet të kenë parasysh se tregjet e hapura në përgjithësi mbulohen janë në territorin që administron pushteti lokal dhe në bazë të ligjit për pushtetin lokal, përgjegjës për standardet e një tregu është pushteti lokal. Në rastet kur janë konstatuar shkelje, ne thjesht i kërkojmë pushtetit lokal që të përmbush standardet. Por menaxhimi i hapësirave nën administrimin, qoftë trotuar, kryesisht bëhet fjalë për trotuaret, është në varësi të pushtetit lokal dhe të policisë bashkiake. Në fakt, problematikat e tregjeve kanë qenë prezente prej kohësh në Bashkinë Shkodër.